Çmimi i gështenjes këtë sezon vjen të mbetet i lartë pavarësisht prodhimit që ka patur. Kjo bëhet me dije dhe nga përgjegjësi i sektorit të bimësisë pranë Agjencisë së Ekstensionit Bujqësor në qarkun e Shkodrës. Hylvi Shimaj thotë se tregu këtë vit ka qenë i sigurt. Po gështenja vazhdon puna për grumbullimin, standardizimin dhe eksportin e gështenjës, se çmimi është shumë i lartë. Është edhe rritja kërkesë, por edhe prodhimi nuk është atë nivele që ishte vitet tjera. Por kërkesat për këtë kulturë këtë vit, si dhe mos më hapin e eksporteve, janë goxhat të larta. Kërkesa është rritë, sepse në qoftë që dy vitet e para ishte edhe pengesë pandemia, pa dy vitet e kaluam ishte pandemia që u bllokuan edhe deri diku eksportet, kurse sot janë hapur edhe kështu që është mjaft e kërkuar edhe në eksport edhe në treg gështenja. Prodhimi i gështenjes ka qenë më i mirë se një vit më parë, ndërkohë që nuk mund të thuhet e njëjta gjë për prodhimet e tjera të vjeshtës, ku specialistët e bujqësisë e lidhin me kushtet jo të përshtatshme atmosferike, veçanërisht tek vreshtaria. Pavarësisht se jemi në kulmin e sezonit të tyre, çmimi i gështenjes vjen të mbetet 300 lek në tregjet e Shkodrës.